pak e nisi javën me Ilir Beqaj, të cilit, si ish ministri i shëndetësisë, i komunikoi akuzën e shpërdorimit të detyrës gjatë procedurave për dhënien me koncesion të sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale me një vlerë prej gati 100 milion euro. Për ish funksionarin Beqaj, më herët një gjyqtar paraprake kishte sugjeruar spakut hetime më të thelluara, me styre edhe hetim pasuror, dhe me mbylljen e kësaj çështjeje, ish ministri i shëndetësisë do të gjykohet me të njëjtën mas, atë të detyrimit me paraqitje dhe ndalimit për të dalë jashtë vendit. Spak do ta kishte filluar vlerësimin e punës time dhe hetimin e punës time me përmbushjen e detyrimeve të kushtetutës dhe të ligjit kujdesit shëndetësor, sepse garantimin e kujdesit shëndetësor të barabartë për gjithë shqiptarët nga veriu në jug, unë kam patur edhe detyrim edhe mision. Prokuroria në 50 muaj nuk ia doli të hetoj dy element kryesor që ka një proces sterilizimi. Ulin e ditë qëndrimit të pacientëve në spital dhe uljen e ditëve të përdorimit të antibiotikëve në spital. Prokuroria nuk mori mundimin të hetoj se përse nga prilli 2010 deri në shtator 2013, centrali sterilizimit i blerë, u mbajt në qese, prokurorët nuk janë në gjendje të bëjnë dy vlerësime kryesore që bëhen për çdo partneritet publik-privat. Vlera e parasë dhe si është materializuar ndarja e riskut midis privatit dhe publikut. Së bashku me Beqaj, u zyrtarizuan akuzat edhe ndaj ish zëvendës ministrit të shëndetësisë, Klodian Riepaj, dhe biznesmenit Ilir Rapaj, ky i fundit i akuzuar edhe për mashtrim. Unë të vërtetën time do ta përballoj në gjykat, ku besoj se do të dalë e vërteta e përfitimeve që kanë patur gjithë shqiptarët nga ky proces lëvizimi. Duke nisur nga akuza e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumentave, në mbyllje të çështjes për sterilizimin, do të jenë në gjykim edhe antarët e komisionit, si Arben Gjata, Genc Burazeri, Marcela Seriana, Naile Ajazi, Petro Mersini dhe Sajmir Kadiu. Spak deklaron se shkeljet e kryera gjatë koncesionarit nisin me të dhënat e reme dhe në kundërshtim me ligjin të studimit të fizibilitetit, përcaktimin e kompanisë që do të fitonte koncesionarin, një shoqëri që zotëroi nga miku i të akuzuarve, Ilir Rapaj.